Le të gatuaj me Albanën. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jemi një ditë pushimi sot, apo jo, edhe nesër. Sot dhe nesër janë dy ditë pushim, kështu që kemi shumë e shumë anvisa që na ndjekin, edhe do të mësojnë të gatuajnë recetat që të përgatitësh, po. Çfarë thua? Pa hadi ikim pra. Për administratën. Ah, mirë. Ne jemi në privat. A në rregull, dakord. Mirë. Ndaj sot do të kemi mundësi që të sjellim receta, duke qenë se dita e nesër është sy e pushimit të Sultan Nevruzi, kjo festë e bektashive, ndaj edhe recetat i orientojmë drejt tryezës festive. Pra, festa Sultan Nevruzit është zgjat 3 ditë. Zgjat 3 ditë. Dhe me të hënën, me ditën e parë të javës, me më të bukur, ma që nga para prim, ta është të vazhdojmë sot dhe 3 ditë në vijim. Kemi një preashtim. Të hënën nuk është. A, dhe gjo, nga e dila që vijim në të hënën normalisht. Por dhe ta bëjmë të bukur, dhe ta njëse me Ashuren. Ashura për ne shqiptarët është dita e vendosim për, e gatuajmë për Sultan Nevruzin. Por, e dura është supjashi e dura. Ne e kemi sjellë këtë risi. E vendosim me 12 produkte. Disa e kanë me 12 fruta të thata, dhe disa të tjere e kanë me 12 e gjitha ashurja, pra ashurja, gruri, uji, kripa, sheqeri, gjithçka që në brëndësi, quhen 12. Pra kjo është në bazë të zonave. Okay. Skrapari, dhe ishë një përshëndetje, një përqafim për ambisat e skraparit. Për unë besa jua ju përshëndes sot. Dhe do bëj këtë recet. Do bëj recetën si që përdorin ambisat e skraparit. Okay. Pra me 12 elementet me që janë duke llogaritur ujë, kripa dhe gjithë shka. Qëfar kam unë sot? 12, po. Qëfar kam? Kam aron, fikun e thatë, rushin e thatë, bajamet, lajthit, shegën. Shega është, kemi thënë që shega është mbarësia. Po, është mbarësia. Jo do mos dëshmërisht duhet shega, por është mbarësi. Sheqer, krip, nëse është normalisht që duhet ta tresim në ujë për piksjen e grurit. Kanell dhe karafil. Okay. Kjo është e gjithë tryeza që shërben për përgatitjen e ashures. Ashuren e kemi vendosur që natën që kokra të zbërthehet, të plasë, si shtemi në, si shplasë dëmbi i fëmijës. Jo më kotë duhen 12 produkte, jo më kotë, 12... Unë atë po numëroja tani, po. Bashkë me shegën, po. 12 janë muajt, fiqt, po. 12 janë imamët, okay. Gjithë shka njës me 12. Dhe jo më kotë vjen pas pranverës, pas ditës verës, që quhen ndryshe ardhja pranverës dhe ripërtëritja, Sultan Nevruzi është direkt pas kësaj feste, ku edhe në vitën e verës u përgatit direkt me 12 jeshillëqe, pra është një shifër e cila jo më kot ka kuptime të ndryshme, simbolike. Ka vendos pak më tutje këto unë, dhe qëfar, rushin e thate kanë vendosur në ujë që të zbutet. Dhe filloj e ihet produktet të gjitha. Dua që të lëngu i rushit thatë, dua të tresë nëse shtenë. Po, grurin e kemi zirë thjesht vetëm me ujë. Grurin vetëm me ujë. Po të dua me vendosëm në të nxere presioni, po, që është një kolaj lik për ambisat e sotme. Dhe nëse ne kemi kohën me nge dhe duam të bëjmë ashtu si që do rituali, e vendosim grurin natën, që të zbutet dhe më pas avash avash, pra në një 250 gram grur, e na duhet 2 litra. Pa. Pra i 2 litër që deri sa të filloj të zirë të shpërthej kokra e grurit. Pra, këtu e bëjmë një përzirje, sepse unë e kam pregatitur, çfarë shtojmë? Shtojmë me radhë të gjitha frutat e thata që kemi zgjedhur. Fiku, normalisht që kërkon të ketë atë zbutjen e vetë. Po. Do shtoj sheqerin, sepse e dim që sheqeri fillon edhe bën trashjen e lëngut që në fillim. Unë sheqeri do t'i vendos më tepër. Sheqeri, masa e sheqerit është në varësi të shijes që ne kemi. Po. Nëse ne duam më pak, vendosim më pak. Ma jep më atë. Nëse duam më shumë, shtojmë pak krip. Pak krip. Kjo është e masë e duhur. Një majë gishtash për... Një prekje, po, shumë
shumë e libruar, le të themi, dhe ëmbëlsinë e frutave të thata. Shtojmë arat. Pra, duke i shtuar, duke e trazuar paksa masën e grurit të zirë. Kanellën do ta vendos shkop, sepse pjesa e sipër me mua më duhet për dekor. Për dekor. Pra kur të servirim, e plurosim pak me kanellën. Fillon dhe fillojnë aromat që të shpërthejnë pak. Tu do vendos shumë pak. Ai është karajfil? Karajfil. Do vendos pak, sepse pjesën tjetër e dua dhe pjesën e dekorit për sipër. Tek sa marrin, pra bëjmë fuqishme. Vjen shpërthejnë aromat tani, edhe kanella, shkopi kanellës, edhe karajfili kryesisht. Pra, bimët aromatike që janë, ndërkohë duhet të jenë bashkë, domethënë nuk mund t'i hedhim në fund fare. Në fund fare është vetëm dekori që ne ta japim atë shijen pak fare më të fuqishme. Pikërisht. Pak më të fuqishme. Nuk kemi shumë nevojë për kapak. Mm-hmm. Por tani vendosim, nuk është se kemi shumë nevojë. Do i lëm pak që të zbuten të gjitha. Teksa zbuten të gjitha frutat e thata, ne vendosim një lugë. Nisë shten tek lëngu ku kemi patur rrushin e thatë. Mbajeni në varësi që shikoni trashjen, nëse mbas do dhe më tepër, do një rezervë dhe një lukë tjetër, sepse nuk në shkon dëmë. Shushur, bjurekët i kemi gjithmonë në masë. Radhë, në masë. Në masë, po. Bëjmë një përmbledhje, si po e përgatisim sot këtë ëmbëlsirë tradicionale, festive, ashure si pas traditës së skraparit, ose ashure për të gjithë. 250 gram grur, të cilin do ta zihej me 2 litra ujë. Kemi në total 100 gram sheqer, 1 maj luge krip, kemi 2 lugë gjelle nisështe, 2 lugë gjelle ara, 1 lugë gjelle lajthi, 1 lugë gjelle bajame, 1 ose 2 lugë gjelle rrush i that, 3-4 fiq të that, 2 lugë çaj kanell, 1 lugë kafeje karajfil dhe gjysmë shege. Numrojni 12 produktet për gatimin e hashures. Gjysmën e produkteve që mua më duhet lejthia, bajamja, të gjitha, këto i vendos gjysmat, i vendos në rëndësi, dhe një pjesë tjetër, dhe nuk duhet shega, nuk duhet brënda, shega. Këtu fillojnë, sepse është e njomë. Këtu fillojnë dhe shkirohen të gjitha. Pra, unë këtu pas kam lënë, jam edhe një koqirë, i kam filluar, i kam lënë gjysmat, okay. I kam lënë të duhra. Dhe për t'i servirur. Pra, ishtem të gjithë. Sepse këto të freskë të fare, do t'i dekorojmë në fund. Karajfili dhe kanela shlirojnë shumë aromë. Jo më kotë është një përdorim i gjërë, dikur nga persët, aromat e karajfili. Dhe janë erza që kanë ardhur nga Persia. Por, unë bajmënd që dikur kanela ka qënë me erët, është në varësi të lëvorës. Por, vanilja që ka qënë, vanilja dikur ka pasu një aromë, po të thuash, disi më tjetërsuar, më fuqishme. Ose janë ato nostalgjit që akrepi orës që ndronë në një vëndë dhe në nga duket, por kanë gjithmonë, aromat kanë tjetërsime. Kanë tjetërsime. Në momentin që fillon dhe bën këto bulzat, do thot që edhe masa e ashures, pra është gati që ne të shtojmë. Është gati. Çfarë? Duhet vazhdimisht që ne ta vendosim në frigorifer. Okej. Që të krijohet ajo. Servirim, po. Pra, e përzihem dhe njëherë masën e nisëshës me ujin, sepse kemi thënë, nëse ne e lëm, thjesht për 2-3 minuta fillon të çimentoset. Okej. Është e vërtet, ka rolin e vet nisëshja në këtë pjesë. Shtojmë nisëshën. Kjo që unë e kaloj, e lërbashk. Atërë, kur masa fillon, që dëmë pa tjetër, një seshtja duhet pa tjetër, nuk ka shanse që ne të zjejmë grurin dhe të kryohet lëngu aq i trasht. Normalisht, trashtohet duke e zjerën me zjarë të avasht, pa tjetër. Edhe orizin, por që ne të japi këtë, lëngu i trasht.
Në moment që më thua Orizin, më nga cëpon të një bajzë vogël. Qëfar thoshe të taniki, qëa bënd ti thoshe me ato? Kishte pjesh, kishte parë veprimet e tua, jo, kishte parë veprimet e tua me maskën, edhe vetë bënde duart me maskën, qëa bënde taniki, thoshe? Maskat me oriz të zier, pra me lëngun e orizit, faktikisht, janë shumë të mira. Gjithë kjo shije që do të ketë Ashuria, përveç se respektojmë traditën festive, por marim gjithashtu të gjitha vlerat ushqimore që ka duke filluar me grurin e zier, me të gjitha frutat e thata, me bimët aromatike, ose erzat, baharna që e në të kategorisë, si temi kanel, vanilje, karajfil, vlerat ushqimore që marim duke i konsumuar erë pasere në gjitho gatim. Në nëzisin metabolizmin dhe plot e plot vlerëria se po të ndalem të flasë për se cilën, imagino se sa ko duhet të kemi në dispozicion për t'i shpjeguar të gjitha. Pra, jo më kot, është zjedhur kjo 12-she për të respektuar edhe simbolikën e festës, por gjithashtu edhe për vlerat është një mbëlsir shumë e këndshme, e let, e traditës tonë dhe që në... E ti që nga plëtson dhe një vakt mëngjesi? Pa tjetër, pa tjetër. Ose që e më një mbëlsirë me zvakti, ose një mbëlsirë që vjen pas tryezës? Më të bëjmë dhe një servirja? E servirim Ashuren tonë dhe më pas kalojmë në publicitet për të bërgati me përgatim... Nga rushdo të lutëm, e recetave të tjera, po, pa tjetër. Pra kohën e zjerjes grurit, sigurisht që ne nuk mund të... përçonim drejt përse drejti të prisnim dirisa të zjesh e gruri, sepse kjo është një proces që jo mund të bëni shumë kolaj. Lihet gruri më parë në uj, e lëmë në uj gjithë natën, dhe më pas e zjem se zjet kolaj, si që veprojmë me qiqrat apo me fasulet. Pra, nëse ne e zjem avash avash, normalisht masa një seshtës duhet me pakët. Oke. Unë të kap tani edhe pak. Por ashtu si a i kohë, si e plot, dhe... Sekond. E gjitha më pas do të kaloj në frigoriferë, të freskohet, të qëndroj pak dhe më pas të serviret me... Kjo mas do shumë pak, kjo mas do shumë pak frigoriferë. Po. Pra. Dhe të gjitha këto. Shumë bukur. Kjo është Ashuria me 12 elementet. Me 12 elementet kur themi në brëndësinë e saj. Po, në brëndësinë e saj. Në total. Duke llogaritur të gjitha, sheqer, krip. Të gjitha, unë kam llogaritur të gjitha. Pra, disa zona që quhen bektashin, siç është skrapari, e kërkon këtë recetë tek uji, do nga uji tek gruri dhe të gjitha përbërësit. Që janë brenda. Sepse këto quhen kanë qenë dhe kanë ekzistuar si fruta të thata më parë. Më parë. Mirë, të lumë shinduar, së në mbetet gjithjetër vetëm ta shiojmë Ashuren e përgatitur, ne shkëputemi për publicitet dhe do të rikthejmë sigurisht me recetat e tjera të menduara për ditën e sotme.